Mbrëma, të nderuar teleshikues të televizionit ton, unë duhet ju përshëndes nga studio e emisionit Zgjedhje 2013. Si të gjithë tjerët, pra dhe ne vazhdojmë në këtë cikl, në këtë ambient dhe në këtë periudhë që është e ngjeshur me këtë, pra e dim të gjithë se për çfarë flasim. Megjithatë, ne përpara se sa të fillojmë të marrim njerëzit që nesër do jenë përfaqësuesit në parlamentin shqiptar në kuvendin e Shqipërisë, pra të popullit të prefekturës Durrësit, do donim më saktë të dinim nga njerëzit që përfaqësojnë këtë qytet, çfarë mendimesh kanë ata dhe çfarë do të duhet për të ditur nga këta më shumë arsye që nesër të dim se çfarë bisedash më konkrete të bëjmë. Atëre, unë sot kam nderin që në studio të jem me dy zotërinj të nderuar dursak, sigurisht që ju i njihni më mirë nga unë. Ata janë dy profesorë, të dy profesorë të asociuar, zotrin Fuad Bilali, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studio, dhe Fadil Gjata, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studio. Domethënë, të kesh dy profesorë në studio është një gjë që një gazetar si puna ime ndjehet dhe jo mirë, sidomos për temat që do flasim për Durrësin, mbasi unë tashmë jam përballë dy njerëzve që e njohin thellë dhe duan mirë këtë qytet. Megjithatë, unë do të filloj përpara të bëj pyetjet, sepse si thua, për pyetje është më e thjeshtë që ta bësh një pyetje dhe është më e vështirë që t'i japësh përgjigje. Kështu që unë do ta filloj përpara dhe duke i thënë dhe një kuriozitet që unë mësova sot përpara se të vijë në emision, që do ta filloj nga zoti Fuad, që është pak më i madh se zoti Gjata, por është dhe më i ri sepse ka më pak datë lindje. Gjë që unë do të shpjegoj pastaj në fund të emisionit si që ndron. Ndërkohë ju mendoheni si është e mundur që të jesh më i madh dhe të kesh më pak datë lindje. Zoti Bilal, mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Durrësi është për mua një qytet turistik. Do me thënë unë vi nga Tirana për të bërë plajë në Durrës, për të argëtuar, për të ngrënë në një gjithë mirë të detit, apo tjera. Por për qytetarë dursak të cilët jetojnë këtu, është një qytet, është ka një port, është një qytet që ka një industri, është një... Do me në qëfë se ju do kishit një mendim se si do të zhvillonit nesër Durrësin. Në kush të ishtë në planet kërësore të zhvillimit e? Shështu se thatë ju, Durrësi është një qytet i lidhur me detin. Deti jep shumë avantazhe qyteti Durrësi. Edhe pa ta marrë historikisht, Durrësi është një qytet shumë veçar, shumë i vjetur, mirë e veçar. Edhe këtë pozicion e ka pasur dhe e ka ruajtur gjithmonë, megjithëse ka kaluar edhe disa tërmete dhe është përmbysur dy herë, megjithatë Durrësi është rinovu edhe ka rifilluar një jetë gjithmonë edhe më aktive. E bazuar pikërisht në marrëdhëniet i ka me detin. Deti i ka dhënë Durrësit porti. Porti është, si thosh, shtylla kurrizore e zhvillimit të Durrësit, sepse i jep edhe nocionin e zhvillimit të transportit detar. Përveç transportit detar, Durrësi si port hyrjes e gjithë Shqipërisë, që e lidh me gjithë Europën, ka zhvilluar edhe transportet tjera. Transportin në fillin e transportit të kurorë është pikërisht nga Durrësi. E transporti rrugor gjithashtu. Në kuadrin e zhvillimit të tërë që po bëhen, porti i Durrësit është pikë nisja e korridorit 8, i cili ka dhënë shenjat e fillimit, por akoma nuk ka një zhvillim të plotë. Edhe në kuadrin e këtyre zhvillimeve të reja dhe zgjedhjeve që bëhen, perspektiva e Durrësit do të ishte shumë e madhe për zhvillimin në rast se do të marrë rrugë të plotë zhvillimi i korridorit 8 që e lidh Durrësin qoftë me Kosovën, Serbinë, pra në Beveriun e Shqipërisë, por edhe me vendet tjera në lindje, si që janë Makedonia, Bulgaria, e më tutje. Në këtë kuadër, ne e shofim Durrësin
me detin lidhur edhe me turizmin si shtatë ju. Turizmi për mu sot është një bazë e madhe për të siguruar të tjerë kryesore për qytetarët e Durrësit patën, sepse Durrësi jo vetëm si qytet, por edhe si qark Durrësit, duke fillu nga plazhi Golemit, me plazhin e vetë Durrësit, me plazhin e Porto Romanës, shkojmë për sërin veri, deri në kepin e Rodonit, Durrësi ka një teren jashtëzakonisht për shtatëshëm, për zhvillimin e turizmit. Jo vetëm atë jo zhvillu deri sot, që edhe pjesërish është dëmtuar, sidomos ke qyteti i Durrësit, i cili nga plazh i mirëfill turistik është kthyer një lagj i qytetit, por prap ka hapësina të cilat bëjnë që në Durrës këtë kapacitetet turistike të tilla të sigurojnë një fuqi punëtore nofta jo gjithvjetore, po të paktën për 6 muaj i japin një mundësi të madhe qytetarëve të Durrësit për të rritë të ardhën e tyne në përmjet turizmit, por duke më përmisu dhe jetën e tyne. Zogja, do të vazhdoj të një të një me ju. Ka një loj kontradite ndërmjet të qenurit një qytet i madh me një port të rëndësishëm dhe një qytet turistik? Do të treba këpër para, do i Bilali përmëndi zonë në Porto Romanës, ku janë bërë tashmë disa rezerve, kërkohet bëhet edhe një tecë më vonë, do më një port i madh, në qoftë se porti i Durrësit do bëhet shumë i madh, do të ndikonte negativisht në turizmin e kësaj, do të si mund gjetë një zgjidhje ekuilibri ndërmjet këtyre gjërave, si e mendon? Unë mendoj që krijimi i rajonit të Porto Romanës, ku aty u bë dhe portali i importit të karburanteve, duke u spostu pikërisht ka Durrësi për të heqë atë ngërsh që ishe kriju me vendos në depozitave në brendësit qytetit tashmë, se të gradualisht ato hynë brenda qytetit, që përbëshë një rezik potencial edhe për vetë qytetin edhe për qytetarës. Kjo që një zgjidhje që në i farë mënyre e cliroj Durrësin nga kjo, barë edhe nga transporti që bësh pikërish fillon të aty me makinerit e randa për transportin, që aty është përdashin gjithë Shqipërit. Spostimi i kësaj qendre të transportit karburante, për të romane në i farë mënyre e ndimoj që Durrësi të cliro dhe gradualisht të depozita, po do të çmontohen edhe ajo zonë do kthehet në një zonë që do t'i shërbej në të ardhmen vetë portet, me sa dion do t'jetë baza sheshi për kontenerët që do të jetë baza për zhvillimin e mëtejshëm të transportit detar. Kështu që në këtë drejtim është një zgjidhje racionale, kështu me thanun, vendosja e kësajt pike të furnizim me karburante pikërisht në Porto Romane, edhe një kohësisht edhe këto tjera tece, kështu me radhë, edhe që përbën një pjesë të rëndësishme që një kohësisht ato kuptohet që kanë dhe avantajt e veta për punësimin, për sigurimin e burimve të energjisë e gjëra tjera me radhë. Po, një pyetje tjetër. Zoti Bilali thanë në diskutimin e vetë që Hekurudha ka qenë në Durrës. Edhe është e vërtetë, dhe e përgjithshme Hekurudha ka qenë deri vonë në Durrës, dhe është akoma me stadionin në Durrës. Po, kemi drejtorinë e përgjithshme, po s'kemi Hekurudha. Ashtu është, tash në fakt, Hekurudha nuk ka ecë me ritmet e transportit rrugor. Bile mund themi që është në dizavantaj në këtë drejtim. Edhe perspektiva nuk është shumë e qartë, sidomos në lidhje me konkurencën që i bën transporti automobilistik të shtij, që është më komod edhe më i lirshëm, sidomos me disa produkte që ishin qimento dhe këto mallrat që ishin një nga burimet kryesore me të cilën mbahej Hekurudha. Të shtije vetë një perspektivë me që jam informuar, është nëse do të bëhet lidhja me Maqedoninë, që do jetë perspektivë shumë e rëndësishme, që
duke ardhë kontenerët, duke depozituar në Durrës, të shkojnë direkt qytet në ndërhipet mundësia që Durrësi të konkurrojë me Selanikun, duke bë porta hyrëse e Maqedonisë, jo nëpërmjet Selanikut. Domethënë kuptohet, po që se flasim për korridor, korridori përfshin dhe Ekurudhën, dhe rrugën e gjitha. Flasim pikërisht Ekurudha do marrë rëndësi me kontenerët, është mjeti më komod për të transportuar dhe më i lëvizshëm nga ana ekonomike. Kështu që një pjesë e vogël, sektori i vogël, për fshatin e Linë deri në Struk, që do të bëhet ai bashkimi i Ekurudhave, do të japë një zhvillim të ri, plus pastaj edhe vendosja e një teknologjie të përparume të trenit Tiranë-Durrës, që është parashikuar të bëhet, e cila do të fusi teknologjinë moderne të udhëtimit. Kuptohet tash Durrësi me Tiranën pothuajse janë çdo kufi tash kthy në një lagje të metropolit, edhe ka një mori lëvizjes, kështu që po të funksionojë kjo, modernizohet, si thush, kjo linjë, të vetë në baza më moderne, kjo të t'i japë një impuls të ri zhvillimit të Ekurudhës në Durrës. Do me dhënë, ju me ndoni, e duat nga të dyju këtë mendim, që zhvillimi i portës hyrëse të koridorit 8, do në fuqizimi i saj këtu në Durrës, do t'a fuqizoj sigurisht Durrësin, po nga pikpamja turizmet? Turizmi mbetet gjithmonë prioritet për Durrësin. E do të qenë një port i këtë përmasa? Porti nuk e dëmton turizmin e Durrësit. Përkundërisht, porti mund të shtojë lëvizjet edhe të mallrave edhe të njerëzve. Sepse turizmi nuk është vetëm lëvizja e njerëzve. Turizmi edhe e mallrave. Bile mallrat shkojnë në ato drejtime që nuk e pengojnë turizmin. Pse? Duke qenë ajo ideja që ne do të ndërtojmë, është ndërtuar kontejneri këtu i përpunimit, do zgjerohet. Edhe kjo në perspektivë, nafta, një nga perspektivat për Durrësin do tjetë edhe kjo, që Durrësi të fuqizohet si port për koridorin e tep, por duke u ndihmu me zhvillimin e Ekurudhës në perspektivën e katërvjeçarëve të ardhme. Duhet merret patjetër qeveria me qeveria e ardhme, duhet merret edhe me rregullimin e Ekurudhës bile lidhje me Maqedoninë. Atëherë kalohet tranzit gjithë këto mendje që edhe nuk bëhet pengesë për një mbingarkesë në pikpamje të turizmit. Turizmi për mua është primare në Durrësin sepse Durrësi është një qark, për flasë edhe për ato rrethinat e Durrësit, që ka një bujqësi mjaft të zhvilluar në anën republike, ka qenë nga qarqet kryesore të zhvillimit të bujqësisë. Edhe turizmi me bujqësinë janë shumë të lidhur. Nuk do të Viktor, do ta diskutoj pak më vonë. Më fal. E shoh se një po e kuptoj, e kuptoj zhvillimin. Do ta diskutoj, do ta diskutoj gjatë. Me shtimin e punojve, punës do në e di që ajo është argument i fortë ju, por do ta ruaj për pak më vonë. Pitej më shumë, nëse unë do isha deputet ose do kërkoja votën tuaj për të bërë deputet. Ju do më kërkoni një nga kushtet për të bërë, për të fuqizuar Ekurudhën? Patjetër. Do në ju mendoni që është... Po, është pa tjetër, është... Ju zë dhe gjatë? Plotësim të këtë në që tha, zëtë e fat, ju keni vënë re që vitet e funit ka fillu të aplikohet ardhja e u futit në itinerare të kroqereve që ne ishim detin në Adriatik, kështu që porti Durrësit duke qenë një pik e në limit ku në lënë kroqerat që janë kanë një masiv turistësh, të cilët duke në lunë Durrës, krahas Durrësit, ka në rast të shkojnë dhe ndoshta në Berat dhe në Kruj, është një, si thush, nërveprim shumë i dobishëm i disportit dhe turizmit, kështu që jo vetëm që se pengon, por është një favor që është porti këtu. Do më dhe një jeni dhe ju ides që një deputetit nesëm të ardhëm të Durrësit, kandidatit të sotëshëm, do të kërkoni që ta kishte në prioritet dhe veta këtë gjë. Ta tëmtonë dhe të pak. Mirë, falemderit. Nështë të këthejmë i ke pika e fort që e rojtëm për që në mes bisedës tonë. Si ndikon turizmi tek pjesët e tjera, tek ajo që ju e filluat pak për para, tek agrobiznes?
Pra, thamë neve që qeveria deklaratë dhe qeverisë deri tashti, thonë që numri turizmi në Shqipëni është këtu me mijëra herë, pra me qindra herë. Nga 350.000 ka shkuar rreth 4 milion e gjysmë turizmi sa. E gjith ky numër turistësh instalon në gjithë Shqipërinë, natyrisht, por pjesa dërmuese prap në Durrëzi. Pavarësisht se Durrëzi nofta e nuk e ka të turizmi elitar, por shumica e turistëve masivin e ka prap Durrëzi. Të gjithë ky numër i madh turistëve duhet të sistemuar. Pra, duhet të ndërtu superstruktura për mi pritë mirë të njerës, në mënyrë që kur dhvi njerë të kërkojnë përsëri për të ardhë në Durrës. Edhe pikët kërësore që janë bërë në pjesëri deri të shti, janë për shembull sistemimi i ujërëve të zezave të Durrësit. Inaugurimi i impiantit të ujërëve të zeza që u bërë të shti, do të zgjidhë përfundimisht problemin e derdhës së ujërave zeza në det, që është një pengesë e madhe për turizmin. Sepse edhe ka anë higjienike, në rast se njëri me vesë në det derdhën ujërave zeza, edhe për psikologji fillon e largohet nga deti, edhe kërkon zona më të pastër. Pikërisht për kjo që, por ajo impiant duhet plotësuar, edhe një nga kërkesat nofta për deputetët arës, në është pikërish kjo, që të plëtsohet impianti i pastrimit të ujëve zezë që derën det, që Durrësi të ruhet përsërisë si një qendër e madhe turistike, qoftë qyteti, ose lagja e qytetit, qoftë edhe zona deri në Golem, e gjithë zona deri në Golem. Kjo bëhet duke e sistemu me kanale kryesore edhe kanale të dyta të mbledhjes së ujëve zezë. Edhe propunimi i tyre. E dyta që është e favorshme për Durrësin, duke pas një numër të madh turistësh, kemi edhe një numër të madh njerëzish që janë në shërbim të turizmit. Vetë superstruktura hotelere, pra, ne kemi mjaft hotele tash në Durrës. Edhe pamërsisht se nuk ka një nuk shofim që është një klasifikim me yje, me 3, me 4, me 5, i mirë fill, por shofim që janë bërë mjatë hotelet mirë, aty ku kemi shkenë në të pakëtën, por ato vëzdojnë përveç dhomave edhe apartamenteve private, në lagjet e Shkozetit, në lagjet e plajit, në ndërteset e Golemit, aty edhe Zoti Fadil ka një apartament kur rivet, por rreth e qark jam apartamente që mushën dhe turista. Sidomos në muajin korrik, gusht, nuk ka vend. E gjithë kjo është një ardhur e mirë, por edhe një pun që hapet për qytetarët e Durrësit për periudhën e verës. Pun e cila i siguron një të ardhur të mirë për të përballu jeta, për përmirësu jetën e këtyne banorëve. Pra, për Durrësin ka një rëndësi jashtë zakonisht madhe. Duke marrë pasi, i gjithë të njerëz do ushqehen në Durrës. Ka ikë ai koncepti që prodhojmë bujqësore vetëm për eksport. Eksporti ishte si e vetme mënyrë për me shqit mandat, me fitu nga mandat e bujqësisë. Turizmi masiv eliminon nofta edhe atë nevojën e domosdoshme për të eksportu. Në rrasë se unë do të ushqej jo 100.000 vetë i ka Durrësit, po do shërë 200.000 e 300.000 vetë, dyherë, treherë më tej për sa ka Durrësit, gjatë periudhës kur është kulmi i prodhimit bujqësore, nuk është nevoja ti të tentoj për eksportin. Po, jo paraqis, jo grumbullim turizme, jo të prodhim. Edhe kjo është prodhim bio, prodhim më i freskët, ashtu si se pretendojnë edhe vetë turistët. E kemi arritë të cilësi? Apo mos i bëjmë që me një kësua dhe në kohë? Jo, unë
Ne kemi dalë, edhe Fadilja dhe unë ne dalim. Tashi edhe jemi në periudhën e pensionit, por kemi dalë me pane, por Durrësi perime ka 3 ditë në zhvillimin e perimeve. Durrësi ka pas 3 ditë në zhvillimin e blegtorisë. Perime e blegtorisë janë dy prodhime të bazë të bujqësisë që duhen për të ushqy njerëzit, sepse janë ushqime të freskëta, ushqime nafta jo 100% biologike, por kombinohen. Le ta konkretizojmë pak. Unë një ditë që vinë në Durrës, shof disa probleme që do ishte shumë mirë sikur të ishim thonë ju, por ka disa probleme që unë i has sot në Durrës. Për shembull kur vi, nuk mund të them që plazhi ishte i pastër. Nuk mund të them akoma që deti ishte i pastër. Si mund të pretendoj që dhe gjitha që produktet e këti vëndi që ka një dhe të temi një diçka që duket me sy që është aq e pastër, si mund të pretendoj që janë bio? Më krijon dhe dyshimin këtu. Produkti bio, ose në këtë drejtim ka të bëj pikërisht me përdorimin masiv të pesticideve edhe të kimikateve, dhe më thonë për i produkt bio, është një produkt që i afrohet sa më tepër lëndeve natyrale dhe organike, jo një kimizimi të cilët janë lëndë që mund pretendohat, si do mos në basë e bjo e dzegjëra, po do në të themi cilësore. Po, janë më cilësore dhe shumë më të pagume dhe jashtë. Ato që janë, dhe më hanë, turistët që janë me të vërtet kërkus, ka shi ty në loj produkteve, i kërkojnë pikërisht se janë shumë më pak të rezikshëm për shnetin e njerëzve, nuk kanë ndikime për smundet tjë se më tjenë smundet kanceroza e gjera tjera që janë pasoje përdorimit pa kriter të pesticideve, jashtë afateve të përcaktuara, edhe jashtë kufive dozave të përcaktuara të cilët duke lënë mbetje jashtë kufive të lejume, ndikojnë edhe në shnetin e konsumatorve të këtyne perimeve. Edhe në këtë drejtim ka fillu të bëhet një punë goxha serioze, është kriju dhe një institut të 5-6 vitet e funet që ka bazën Durrës, i cili merret pikërisht me prodhimin e produkteve biologjike të bujqësisë, i cili ka qendër në Durrës, po ka atë aktivitet në vetë në gjithë Shqipërinë. Në fillim u sponsorizu nga qeveria e shtetit të Zviceran, rreth 4 vjetë, nërsa të ashti po ecë me këmë dhe veta, dhe ka një aktivitet goxha lavdërushëm në këtë drejtim. Nëse unë nuk e si gabim në Durrës, ka qenë dikur e alpë kontroli. Ka qenë një ndërmarje që standartizon të kontrolon të standartizon. Jo, është nërishë, alpë kontroli ishte e që bote kontrolin e prodhime dhe bëjqësore, por kërësisht që i ikshin për eksport. Po, po, ka në një të ashtë i përshëmë të tilë në organizm që kontrolon cilësin e produkte? Po, po, është agjensia e kontrolit prodhime bëjqësore, prodhime ushqimore edhe veterinare. Me qendër në Tiranë, po ka drejtori në të gjithë qajtë dhe Shqipërisë. Është efektive apo? Ajo është efektive. Është vërtetë. Bile ka qenë Gencjuka ka qenë përpara drejtori i asaj në Tiranë. Por instituti i bujqësisë biologjike. Do në është një ai diun që ka vite që është ministri i bujqësisë apo jo? Instituti i bujqësisë biologjike është një kjo e kontrollit cilësi. Kjo kontrolli nuk është më në ministri i bujqësisë, është agjenci e ministrisë bujqësisë. Kurse instituti i bujqësisë biologjike është një institut i ri relativisht. Sepse për me qenë të sinqert, prodhimet biologjike janë akoma shumë pak. Okay. Që asë 10% nevojëve të vendeve ma të zhvillume nuk plotësojnë. Bujqësia e zakonshme, do më dhe të vim kjo, do më që do duhej në Durrës që këtyre njerëzve që do vim me si turist ne të qënë të produktin që është tamam. Do më dhe, pse e bëjë këtë pytje? Unë kam pas një orë dhe një zotëri në Durrës, e me ati një zotëri në Durrës dhe besoj ka qënë da i ndërruar, një Feruz Matej, i cili ka pas një serë. Unë kam shkuar shpesh ke serë ati dhe kam ndjekur domatët. Dhe aji shpesh ankohe për këtë gjithë, dhe se domatët e tja e gjenë trekë, dhe që janë shumë të bugra, shumë të kuqe, shumë më para të të mjëve, sepse dhe
jeshili në brënda se i bëjnë këshu injekcione. Është edhe, pikërish kjo institut ka të drejten me certifiku prodhimin, dhe më thonë, vetëm kjo institut në Shqipëri ka drejt me certifiku prodhimin, dhe kjo e ndjek jo në fazën finale, kur ka shku të rik, për kjo e ndjek që nga fillimi, dhe në fund, e curin, edhe ka paraqit produktet e këtyne ekonomive dhe pilot që janë kriju për prodhime biologike, edhe në panajire nërkomtare, edhe ka rritë të fitur dhe shmime, me vajnë e ullirit, për shemëllit, përdhu, pa përdorim fare të kimikate, vetëm me luft biologike, edhe me përdorim plera organike, edhe shqime gërte. Me qëtë se përflasim për Durrësin, me këto resurse që ka. Zoti Bilali përmendi për para që Durrësi ka është përmbysur disa herë në historinë e dhe ka një histori do në shumë të lashtë dhe të vjetës një nga qytetet më të vjetër që ka Shqipërisë. Si ndikon dhe si zhvilluar arkeologjia e Durrësit, do me dhënë, ka sot një vënd, ose me ndonë që duhet ketë nesë një vënd tjetër të tjilë, ku në Durrës unë të kemë një mundësi që të bëj një guit arkeologjike? Ta shi Durrësi, fakt e ka një muze. Durrësi e ka një muze. Edhe që është nofta nga muzet ma në superstrukturën ma të mirë që është në Republikë edhe që të ashtë për i generohet. është në rekonstruksion? është në rekonstruksion. E aty e mbledh gjitha të vepra të antikitetit të cilat gjatë kërmimeve të dritanishme janë zbulun në Durrës. Por, për me tjenë në regullë, dhe me thonë, edhe me zhvillimit e reja. Unë menoj se Durrësi ka një hapsin në këtë drejtim. Punë shumë të forta në drejtim të plotësimit qoftë në kërkimin e veprave të reja, por edhe veprat e zbuluar duhen të përfundojnë së zbuluri edhe të kthejnë në vendet të të vërteta që të tërhegjnë turistët për me shkuar. Shemë e kemi kë amfiteatri. Amfiteatri e Durrësit ka disa vite që bëhët punë, për bëhën punime shumë të parta. U bëhën 5 vjetë që flitet se dhe hekin një disa familje që janë mena tjargët të amfiteatri. Me gjithate, është dhonë dhe fondë tojnë, për fondi i këtë në bëneseve për me spostu këto familje, akoma nuk po jipet nga bashkia. Shujtë duhet pa tjetër që ato familje të sistemohën në vendet tjera, e të lirohet vendi për mu kompletu komplet amfiteatri i Durrësit. A i dhe u bënda me të vërtet një kendrë, se është nga të rallë dhe t'jo është në Balkan. Edhe vepra t'jilë në Durrës ka mjaftë, ojë Bukuroshja, Durrësit, është ajo qendra arkeologjike në Rapaj, është kjo... Letë që nërë një qytetë e Durrësit. Edhe, kështu që të gjitha këto janë pika ku nesë mund të drejtosh të organizum turistët për me shku mi pa. Edhe për këto gjona kanë ma shumë nevoj turistët, si do mos turistët të huj. Nuk vinë me pa palatet e Durrësit. Se palate... Se pasërro dhe me historiku në Durrësit. Palate si Durrësit ato kanë në vendet e vetë, në vendet tjera Europianëve. Po, antikitetin e Durrësit nuk e kanë. Po, zoi gjana që këtë thonë? Jo, që fjallën dhe më thonë antikitetin lidhe me vetë historiku në Durrësit. E thamë që është, më thonë që nga vitet 600 e ca pare e rështre është kryu në si qytet. Edhe kanë kalur mbi 30 pushtime të Durrësit, ka kalur rrëth 4 tërmete të forta, edhe po të shikosh në thellësit Durrësit, nuk ka vend që të gërmosh edhe mos gjesh mbeturina të ndërtimeve të vjetra të kohës. Kështu që në këtë drejtim, duke pasuru dhe me këtë historik të gjatë, duke mardhan që ka pas me Romë, me Venedikun, ose me... dhe më thonë, kush ka kalu të tjere, të gjithë kanë lënë gjurëmët e veta,
kjo është një diçka shumë interesante për turistët, duke pasuruar dhe me objekte të cilat janë të ruajtura nga goxha edhe ka një numër shumë të madh eksponatës. Unë rastësisht para pak kohësh isha me qytet, jashtë, nuk ka rëndësi, shumë e vogël, 30.000 banorë. Kishin një kështjellë të vitit 1600, pa e maqin kështu sikur ishte çfarë kështjellë. Kishin një katedral edhe viteve 1520 edhe atë dy vepra edhe goxha me shumë, ato ishin shumë të mirë majtëra në fakt. Edhe ishin edhe kështu, domethënë si të thosh me pajisuna me flet palosje me një dokumentacion goxha atraktiv të cilët i mungon Durrësit me anë një turist nuk është shumë i furnizuar me këtë materialin propagandistik me evidentu. Së shumë në që s'ka fara. Jo, ka diçka, bile ka, disa kam punua edhe individualisht, ka qenë një, është një fotografi talentum Durrësak. Ka të një një CD-a private. Që ka bërë një album për Durrësin, ose është Zoti Hidri që ka botu për vetë historiku në Durrësit, një botim shumë interesant, që është arkeolog, i cili ka zbulu dhe bazilikën e Arapajt. Bezdiki ka bo një po, kështu që, një bërë për Durrësit, ka, po, për historin. Edhe diçka ka bërë për pike, po që ishtë në për qytet, ka një farë indikacionit, të regime në për rëqo që jetë rrugën e amfiteatit, ose të termave që është prap një objekt antik, në më hëni i shekut të tret, të kështu që në këtë drejtim, objekte ka, por që metet shumë për të bërë, metet në e cilat do të nimoj që turisti kur vje këtu nuk vje vetëm për diellin, po vje edhe për të pa diçka interesante, për të pa diçka nga lashtësia të cilat e ty ne i mungën po thuj se krejtësisht edhe do t'ja kishin zili shumë venet botës një pasurie të tila arkeologika si që ka Durrësi, i cili po të paraqitet mirë, do të bësh një bazë e fuqishme për rritjen e turizmit në Durrës. Me thonë të drejtën në këte veshtrim, unë do t'ju falenderoj ju e si televizion që në thirët neve, por edhe për faktin se Durrësi nuk ka pak në televizion tjetër me sa dim neve, që të organizoj edhe takimi tila, sepse disa subjekte mund të trajtohen fare mirë në për të televizionet, qoftë lokale edhe kombëtare, se pak bëhet për propagandimin e gjithë këtyre gjënave, por sidomos ka njerëzit që merren me këto gjëra. Për antikitetin e Durrësit, thamë që ka një muzeum i cili ka një strukturë edhe organizative, edhe organike, ka disa njerëz që merren me këtë punë, e të cilët mundet jo vetëm që t'japin mendime shumë të vlefshme, por edhe të përshkruajnë këto për të ndihmuar tjerët, se shumë gjëra ne nuk i trajtojmë ashtu si duhet. Edhe gjatë fushatave shpeshherë flasim në mënyrë të përgjithshme dhe jo në mënyrë analitike. Por disa gjëra duhet edhe skeru mirë që populli ti di vetë e poplit. Pra, ti jet poplit Durrësit në radhë parë, ti shofi këto vepra, edhe ti jet krenar për këto që ka, sepse duke qenë se i shef edhe i ruan më mirë, edhe i mirë marë më mirë, sepse ajo që i thejë ti pasaj, qytetet turistike, në ratë parë do t'jen të pastra. Edhe këtu në ofta, pasërtia, duhet t'jetë shemull, gjoja parë që duhet bindë sy në qytetin e Durrësit. Po, si kur t'ju bëj një pyetje, unë mbra pas shpinës tua edhe times, unë ju shikoni dhe unë shikoj shumë pallate të reja, shumë kaqe të ndërtuar në Durrës. Këto janë fotografi, po besoj që ju e njihni mirë se si janë bërë këto ndërtime në Durrës dhe se ku janë bërë këto ndërtime në Durrës. Në këtë sens, është bërë një si një tendencë që kush ta ngrejë më të lartë pallatin dhe kush ta ketë më afër detit. Do ishte më mirë që ne të sillnim gjithë popullin e Durrësit këtu në qendër në buzë të detit, apo ishte më mirë që këto zona të ishte më e ulët, ta shikonim nga pikpamja arkeologjike, ndoshta më me vlerë dhe ta spostonim Durrësin ndiku më ta çojmë qytetin më drejt periferisë. Tash është si thosh, sepse besoj që këto kanë ngroposur vlera të mëdha, kanë betonuar poshtë. Jo, në rast se nuk kanë ngroposur gjë. Por vetpamja
e Bregdetit, me thonë të drejtën, o zonë nga këto pallatet e larta, shumë të larta që janë bërë në Bregdet. Këtu Durrësi për para, pra, ku ne kemi qenë tritë pak, ishte rruga e Vilës, që quhet rruga e Vilës Zogut, ishte vetëm me pallatet 2 dhe 3 katëshe. Në gjithë rrugë, dy rrugë, ashtu ishin po. Tu Bregu Detit, rrugë të Ullantja, ka qenë edhe jo me dy kaqe, tre kaqe ma e madhe. Nuk u lejote në brezin e parë të bëjë. Po mbinë gjithë këto, edhe këto u bonë me nëtërisht duke nga tendenca e fitimit si duke ti nërtimi ka interes vetëm në rritin në lartësi. Kjo e ka prish bukurin e Bregdetit edhe e ka spostu dhe qendrë në Durrësit. Të shi Durrësit nuk është ma bashkia qendrë e Durrësit. Me thonë të drejnë dhe shi qendrë e Durrësit me zbadhimin e qytetit është bo rruga e dëshmorve. Edhe kjo vjen njëhet edhe në frekuentimin e Bregdetit sidomos gjatë dimrit. Në gjatë dimrit në Durrës ka shumë pak njerës që vinë në zonën, në lulishtet, edhe në kafenet, edhe baret e Bregdetit. Rrinë në gjithë në atë rrugën, sepse me qenë se një pjesë e mire qyteti Durrës dhe shti, mësë 90-ës është nga zona e spitalës, e knetës, spitalët për para që është shatë këneve. Ta që e bëjnë lagje, bilit lagje shumë e fuqishme e qytetit. Këneta, është popullu të shi me mira vetë, që që kjendër e Durrësit dhe spostu dhe vetiu. Kjo ka bo që nëshon një qikë dhe struktura e trektis. Në gjana, ju keni qenë për pak kohë deputat në Parlamentin Shqiptar. Nështi unë duhet di, ne po flasim këtu për njerëzit që tentojnë të bëhen deputat. Duhet ju pyës në përmjet, do më një njëri kur bëhet deputet, zhvillon më shumë për gjeqësit apo për fitimet? Kjo nuk është, si këtu është e fiksume, që në së drejtim, ajo varet nga vetë personi i cili kërkon të bëhet deputet. Si regull, dihet teorikisht se çdo njeri kërkon të bëhet deputet për të shërbyer më mirë zgjedhësve, për të shërbyer më mirë vendit. Por, nuk është e thonë që gjithnjë kjo punë ndodhë kështu që njerëzit të shërben të amën, por mund të niset dhe nga interesa thjesht materiale që të kërkohet një post të tillë. Kjo në kohën që gjatë një vit edhe unë isha në kuvend, mund të them që një pjesë dërmuese e parlamentit, përmi po flasim 50%, hym pikërisht me këtë idealizmin për të dhënë diçka edhe ne për vendin tonë, se nuk ishin përvoj politike fare, asë bile nuk ishin qartë, bile qartë detyre është të aman ka deputeti edhe si mund të kontribuojnë në këtë punë. Edhe me thënë të drejtën nga një sektor që shkencor që punojshë dherë në atë kohë, duke kalu deputet e një vetëm pak vështirë, sepse atje kërkohesh më thënë debate, ose kërkohesh dhe më thënë zgjedhje, kërkoheshin gjithë një anët materialet i zgjedhshin mirë, po deputeti nuk e ka forcën e një persone që është pushtetit ekzekutiv, se si të dim janë tre pushtete kryesore, është pushteti legislativ që është parlamenti, pushteti ekzekutiv që është qeveria dhe organet lokale, edhe është dhe pushteti gjyqësor. Duke kap dhe pushtetin e katërt që është audiovizioni edhe televizori dhe është një pushtet që s'duhet më hudë, më thonë, gjithë nërveprimi gjithën e pushteteve, duhet si edhe zhvillimin e vendit. Ta shti, përsa i takon pushtetit legislativa, i kryesisht duhet nërmarë nisma për krijimin e, si të thush, ligjeve ose të
disa reformave të cilët e përditësojnë vendin tonë me nevojët që ka për të përparu në gjitha drejtimet, në gjitha fushët, edhe sa më të mira që të ndërtohen këto, edhe sa më këto, duke i dhënë mundësi zhvillimit degëve të ndryshme të ekonomisë, aq më përpara do eci vendi. Kështu që në këtë drejtim është i përcaktuar mirë roli një deputeti, nuk është kaq si që shikoshin në mënyrë banale sa rrugë krijoi, sa drita prune edhe kështu me radhë. Ajo është më tepër një punë ekzekutive, por meqense është punë prekshme, edhe zgjedhësit kryesisht me atë të masën, nuk masën sa ti kontribove me ndërtimin e një, si të thuashë, ligjit të mirë i cili koordinon gjithë të veprim të këtyre tjerëve, edhe ne rendëshim duke rendë mas ministrive, me njofte personale, ose me njofte, si të thush, në për ministri, ose në pushtetin lokal, me qëllim në ato zonën tonë të bëshin diska të kësa natyre. Me mënyrën e re të zgjedhjes e deputetëve, ka hum pak ajo përgjegjësia e deputetit ka shi si qishin ne deputet të një zonët caktume elektorale. Tash janë deputet të qarkut, kështu që në këtë drejtim, ai është, nuk është përgjegjës për zhvillim e një zonë shumë më të saktum, për është për një zonë, për shemë, të azim, ai mund tjetë i barës interesum si për Durrësin edhe për Krujën. Nuk është i përcaktum që është deputetit Durrësit apo i Krujës. Kështu që në këtë drejtim është shkëput pak ajo, si të thushë, përgjegjësia e deputetit edhe në ajo domosdoshmëria që të investoj pikërisht në zonën ku ka ato zgjedhjet të cilët janë bërë. Edhe për mua do të ishte më mirë që deputeti mos marrë vota vetëm si parti, po të marrë pikërisht edhe si person pikërisht në zonën ku ai njihet si person që mund të japë më tepër në zhvillimin e vendit. Kjo mënyrë që është krijuar tashti, kjo ka domthon avantazhe të tjera, po në këtë drejtim kjo e zvoglon pak përgjegjësinë e lokale të deputetit për zonën e caktuar. Por kjo gradualisht po përmirësohet, po shikojmë kohët e fundit që ka dhe deputet si thush mund të quheshin profesionist, të cilët ndoshta edhe kanë kalu atë bagazh në vetë që kanë kriju në politikë, e kanë vënë shërbim qoftë një partije që edhe një partije tjetër, që në kohën tonë, për shembull, ne nuk e menoshim këtë punë, edhe nuk ishim përvojë. Në ata e kanë vënë vetë në shërbim të vedestyre, pa që ka se kanë kaluar dhe një partije zëtë tjetër? Nuk ka themi në përgjësi që e ka vënë në shërbim të vetë të tyre. Ajo, atë do të tregoj kohë nërse e kanë vënë vetë tyre, ose jo. Sepse një njëri që ka një përvojë, një bagazh politik, mund t'japi mendime shumë racionale për zhvillim në vendit, edhe në një ku atje ku i ndëgjohet fjala, kur i ecën, nëse ti flet me i vend që ndëgjohet. Atëre, le të vikë një raport tjetër po me ju nga përvoja e deputetit, duke kërkuar ndjesë Bilali. Ai që duhet diu në kjo, nga përvoja juaj në parlament, është raporti individ grup parlamentar, në çfarë raport është shënuar? Si është? Sa individi mund të ndikoj në grup dhe sa grupi ndikon të individ? Tashti, ne jemi në një parlament i cili nuk ka një numër, dhe më thonë, që tjetë dominus, që të përcaktoj një politik të qartë solide. Qeveria gjithë një është e brisht, kështu që ajo, si të thush, menimi i përbashkët i grupit parlamentar ka shumë rëndësi për stabilitetin e vendit. Në qoftë se ta zëjmë që një grup parlamentar nuk funksionon si duhet, edhe aty nuk ka një menim unik, sidomos për vendime kruciale të rëndësishme, atëherë nuk do kishe jetë gjatësia as qeveria cila është ngritur nga ky grup parlamentar ose bashkëpunimi i dy ose tre grupeve parlamentare. Kështu që në vendet jashtme ka edhe
lobime, deputetes, grupime, si me thanë ma mirë Shqip, të cilët për çështjet e caktuara edhe mund të dalin jashtë partisë tyne. Nërsa ne nuk e kemi luksin, si me thanë, me e bë këtë, sepse vetë stabiliteti i venit tonë kërkon që neve të bëjmë një kompromis, si të thush, në mjetë atyne që neve mund të qushin momentit saktume si të logjikshme dhe asa që duhet bëhet. Është njësoj, si që bje fjala para 20 vjetësh, unë personalisht votova për heqin e dënimit me vdekje, kur si isha i bindun që duhet bëkja, po ishte kush i vendosën nga Bashkimi Evropian, po kështu si kur rast njeri ju detyrohet kur është në pozitën e deputetit, bëj kompromise jashtë logjikës ngushtë të vetën, duke i parë në i prisëm më të madhe sa fiton vendet dhe se sa hum nga ky veprim, edhe në këtë drejtim të t'i nështrohet më tepër. Tash i kuptohet që në parlament, në grupin parlamentar, disa individ janë më potent se sa disa tjerë, të cilët kanë një përvojë më të gjatë punë aty, kanë dhe një, kanë më tepër që i hapin vendet në këtë drejtim. Kuptohet. Të shti, me qënë se ne po shkojmë drejt fundit, unë do dohet merë një rol të ri për para jush. Nuk është asë njerë, asë aspirat, asë dëshire ime. Është thjesht një artificë që unë bëjë për emision. Zuri Bilali, për para jush, ju keni, supozoni që keni njëri që nëse kërkon të bëhet deputet i zonës tuaj. Qa do i kërkon në të bëhet të bëhet të për ju, për qytetin tuaj? Keni gjithsej, 4 minuta kohë, se vësta ikën e. Kërkeset janë të shumëta, por... Më kryesore. Më kryesore, dhe më thamë, që duhet të punohet për rritjen e punësimit. Për mu, rritja punësimit, thash edhe ma përpara, që është durë si rezervët kryesore i kanë drejtim turizmit, për mu më duke se ka edhe në drejtim të shatit. Por, këtu duhet mullë kam shumë, që shteti duhet të subvencionoj zhvillimin e bujqësisë. Bujqësia është një rezervë e madhe, jo vetëm për rrethën e Durrësit, po për gjithë Shqipërinë, edhe për gjithë vendet tjera. Bile edhe shumë vendet tjera të Europës së zhvilluar, ke bujqësia shohën rezervën më të madhe të punësimit njerëzve. Cila është mënyra se si mund t'i aktivizojmë? Ne e dim që shumë vetë në ikin nga fshati. Tendenca është për me ikin nga fshati. Por, për ne thamë që bujqësia duhet së mencionu. Për shembull, zhvillimi rrugëve është me dëvërtet një halë shumë më rëndësishme, një premis shumë më rëndësishme për zhvillimin e fshatit. Sepse në fshat nuk shkojnë, sepse thojmë ne që tani mbajmë fshatin, ose t'i fusim punë fshatin. Sloganit tjilë kanë pasjen edhe për para. Ta bëjmë fshatin si qyteti, ose bujqësia që është e gjithë poplit. Sa që ne u tatëshim atër me këto terminologi që në thoshin o dhecit, sepse me është shembull institutin tonë, në universitetin bujqësor për shembull, kur ne ishim atin, kod monizmit, në vishin në mashin kovajensa që i fshatin të bëjmë si qyteti. Pa thonë edhe jërë, Enver Hoxha që po t'ishe 20 vjeqë dhe shkoshen fshatë. Dhe tha kursisht i zëritë. Mje po, jo, thaj, po, kur më lodhëm ke dhoma në jetë, po pëses nuk i bje qunët e vetë me studiu këtu. U tha atëherë, i qik shumë e vështirë, po patë në njerës që e thanë. Pse, në fakt, në institutë në vërëtës kërës që asë njëri nga uhejtja, që thonë dhe që të bëjmë fshatin si qyteti, të lutëzëm fshatin, fshatin socialistë, majbukri, kuptonë? Po asë një si bitë në shkollën bujësore. Të marrë koha për deputetin. Asë një. Tje ke gjithë dhe kërkash për vetë fshatit. Neve duhet të bëjmë, edhe pra të bëjmë ma komode jetën fshatë. Rruga, ujë pishën, elektriku, të gjithë dhe këto duhet të shkojnë njësoj bilen rëzik ma mirë që të bëjmë jetën në fshatit me të vërtetë që jetë në qytetit. Ma s'ket nevojë e vitë vendosët në Durrës edhe të nefshatin në tepë në tokën fshatari. Jo e që është në moshë, po edhe i riu të ketë Durrësin si që shkojmë në Tiranë. Për qëtë, edhe i mund të vinë Durrës, mund të shkojmë në Tiranë, sepse sot rruga
edhe për këte e ka meritën qeveria Berisha me thonë të drejtën, edhe unë thonë të duhet vazhdoj me rrugët, një në kërkesët, edhe e pra për këte ka të veqa, rrugët duhet të përfundojnë gjithë zonën ruralit Shqipërisë. Tjetë. Edhe në këtë mënyrë vëzhe do zhvillohet blektoria, do zhvillohet bëjësia, do hynë njerëzit punë. Me afton një njeri për familje bëjësore, ose femë bëjësore, të futët shtesë në bëjësi, janë 500,000 femë. Ja, ku del shtesë a numit, se të gjënë të tjera shtohen me 10 vetë, me 20 vetë, gjithë si përmarrë të tjera e ki bonë, janë me numër të kufizum njerëzës, kurse bëjësia është një hapsinë e madhe në Shqipëri. Edhe unë e ty e shofë edhe rezervën më të madhe të punësimi. Po, mirë, falënderit. Dhe gjata. Po, për atë për tjetë, në këtë drejtimu menojshë që deputetit më ratë parë duhet tjetë këtë si parin ndershmërnim për kushtimin për detyrën, sepse është një ndërë që i bëtë, po është dhe një përgjësi shumë e madhe që i bëtë. Në më thonë, në këtë drejtim, unë masi maroj e periuda fatëskurtën pata dhe një kërkes, si të thush, për ta rikandidu, edhe nuk e qujta vetën në lartësinë, duhet që mund të përgjishë detyrët që me gjithmen duhet të kry një deputet. Pra ne, do menojshë që gjithdo deputet mos ta quj këte si një vend për një karrierë edhe për një përfitim personal, për një vend që kërkon një përkushtim shumë të madh edhe shumë energji me cëllim që në fund fare të dalësh, si thush, ballhapët pashi zgjedhjeve tuaja edhe pashi vendit tat për detyrën për cilën ke marrë përsipër. Për Durrësin gjithë. Për Durrësin të shqip pikërish, unë thashe që ne deputetet është nuk kemë vetëm Durrësit. Është dhe i Kruës, është dhe Shijakut e Kodion. A të dhe kërkuja të është Kruës dhe Shijakut, ju për dhe kërkuja? Po, nuk është vetëm i Durrësit, që që në këtë drejtim, a i nuk duhet të konsideroj që është vetëm deputet. A shi është deputet i partijës që përfaqëson në këtë qarkë. Këshu është nërtu. Edhe nuk mund të thot njëri që unë jam taman i Durrësit, se në këtë drejtim do të nëvletëson dhe të zonës tjetër që bëjmë pjesë në këtë qarkë. Pamvërsisht të kësaj puna, gjithë se kush në duke pas ato, si të thush, objektivet e veta edhe ato ambicit e veta për të zhvillu qytetin e vetë, pa tjetër që duhet të japin një mes në vetën në gjithë të që përmenem edhe gjitha gjëna që i lamë për përmenë nështëna, të cilat do t'i apshin një zhvillim të mëtejshëm në ratë parë qytetet, për duke i dhonë qytetet, i ka dhonë dhe gjithë vendet. Mira dhe, unë ju falenderoj për bisedin që patëm, ju falenderoj për mendimin që datë, që të mos përsa i takon të zhvillimit dhe qëfar mund të bëhet më mirë në qytetën e Durrësit, dhe duke ju falenderoj edhe në emër të teleshikusve të televizionet e Adria, unë ju urojë natën e mirë dhe të gjithë të rrezikuesve i them që do të qihemi këtu përsëri ditën e mërkurë. Tashmë, ajo do jetë i fundi takim qytetar për të vazhduar më tej me politikanët, të cilët duhet na thonë se çdo bëjnë ata dhe si e mendojnë ata që do jetë më e mira për këtë qytet. Natën e mirë dhe miru pafshim të mërkurë natën.